Prokuroria e posaçme ka hapur dosjet e pasurive për pushtetarët, teksa ILODKP thjesht merr deklarata dhe nuk bën asnjë verifikim, duket se prokurorët kanë hyrë vetë në lojë. Pamfleti e ka denoncuar disa herë se në parlament kemi me 10 deputet, ashtu ka ministra, zëvendës ministra, sekretar të përgjithshëm apo krer bashkish, që kanë pasuri të jashtëzakonshme, madje ka edhe nga ata që kanë me 10 apartamente e prona me vlerë miliona euro. Askush deri më sot nuk është shkallëzuar penalisht, por duket se SPAK ka futur në skaner 23 emra dhe sipas burimeve bëhet fjalë për emra të njohur. Kjo deklarohet nga vet ILODKP në raportin vjetor të dorëzuar në kuvend. Në vijim të përmbushjes së angazhimeve të ndërsjella që buroi nga zbatimi i marrëveshjes së bashkëpunimit me strukturën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK ka vjuar shkëmbimi të dhënave dhe informacioneve të ndërsjella me qëllim intensifikimin e bashkëpunimit të ndërsjell në çështjet e shkeljeve të kuadrit ligjor në fushën e konfliktit të interesave dhe deklarimit të pasurive, si dhe për veprat e mundshme penale që lidhen me korrupsionin. Gjithashtu, vijim të mbështetjes së strukturave të SPAK mbi hetimet e nisura për zyrtar, të cilët janë subjekte të deklarimit të interesave privat, ka vendosur në dispozicion për 23 raste të gjithë informacionin e nevojshëm të administruar pranë inspektoriatit të lartë për këta subjekte, thuhet në raport. Sipas informacioneve, mes tyre janë emra si Ilir Meta, Olta Gjaçka, Ilir Beqaj, por edhe për kryebashkiake zyrtar të tjerë. Duhet teksuar se SPAK thuajse në të gjitha rastet kur heton pushtetarët për afera korrupsioni, ka hapur edhe dosjet e pasurive. ILODKP këtë vit i digitalizoi deklarimet dhe SPAK duket se ka marrë të gjitha deklarimet për 23 emrat në fjalë, duke filluar nga viti 2003 kur ka nisur deklarimi i pasuror e deri më sot. Sinjalet janë se do të fundosen shumë prej tyre, pasi duken sheshit zullumet me pasuritë.